Në finale do jap çmimin, ja këmbështetjet Irama në Big Brother. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Për më shumë se 100 ditë reality show, Big Brother Albania VIP është kthyer në një nga emisionet më të ndjekura dhe më të përfolura në Shqipëri. Mirë po ajo çfarë ka bërë më shumë përshtypje është lajmi se në finali do të jetë i përfshirë edhe kryeministri Edi Rama, dhe se fituesi do të jetë Donald Veshaj dhe do të jetë pikërisht kryeministri i Shqipërisë, i cili do i dorëzojë çmimin e madh prej 100.000 eurosh. Por nëse ky lajm që ka qarkulluar është i vërtet, cili banor është i preferuar i Ramës? Kujtojmë se Edi Rama ka qenë shumë i afërt me një nga banorët brenda shtëpisë dhe ai është Donald Veshaj. Moderatorët Binjak, Donald dhe Romeo Veshaj janë bashkuar Partisë Socialiste para disa muajsh. Lajmin e ka bërë me dije ve deputeti Damian Qiknuri. Donald dhe Romeo Veshaj janë jo vetëm dy të rinj vlonja të suksesshëm, por tashmë do të angazhohen edhe si koordinatorë të zyrës së posaçme për të rinj që kemi ngritur në Tiranë. Një zyrë që do të shërbejë si vend takimi për të gjithë vlonjatët që jetojnë dhe punojnë në kryeqytet, na bashkon të gjithëve dëshirat dhe vullneti i mirë për të mbështetur punët e mira që po transformojnë qarkun e Vlorës nga Konispoli në Novosel. Vlora nuk ndalet, PS3, shkruan të Gjiknuri në një postim. Gjithashtu Rama është shfaqur me vëllezërit edhe në një sketch. Ata kanë postuar një video ku shihen teksa bisedojnë me kryeministrin Edi Rama, ndërsa ky i fundit u kërkon që ta lënë të ikë. Këtu binjakët kanë përfituar që të bëjnë edhe ironi me programin e kryedemokratit Lulzim Basha, i cili në spotin e tij u mbante dorën e migrantëve që donin të iknin nga Shqipëria. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.pk, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.